Eu tenho uma ideia, eu tenho um bebê, eu tenho uma classe na PES, eu tenho uma cidade na Burelli, eu tenho uma escola na Ria Cici. A competência global é baseada na competência da direita da família, a competência da direita da família é para 22 anos, se por exemplo, na tua temblor, se a família da nevoa, se a família da família da nevoa. Që në çastin që hapëm dyert, u përpoqëm vetëm të shkëlqenim. Filluam Olimpiadën Kombëtare të Matematikës e të Formimit të Përgjithshëm dhe nuk u ndalëm, derisa u bëm pjesë e komunitetit global të shkollave të Cambridge-it, me programe dhe kualifikime të Cambridge International Examinations, lider botëror në ofrimin e programeve mosimore për moshat 5 deri 19 vjeç. Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, Cambridge International School, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.